Ej, me rraf një taksixhi të dobët. Nuk e se listë. Nuk është për gopë. E rraf me një mosha 50 vjeqe, o, s'ka për. Faleminderit, Kosovare. Ja, rrova se ka emin mami këti dhe bur. Sabrije, E rasti që. Kosovare. Pse s'm po ta çoj be followin, Kosovare? A si e të qona? O uza, o i rrezikshëm. Baby, o nguete. Sabrije, Sabrije ka ndona ime këta. A e thirë dhe qona klevisin. Good night. Klevisin. Si dhe net, vëlla. Ty nikët e kam shumë shok, tjetër net e kam të familjes. Ërc, gjavllajnë tanë. O, brother. Një punëtor shka është punëtor punon edhe Shqipëni. Po s'bohet fjallë. O Arbër, komentoj pak e them. A qa më ka ra mund mende, o vëlla, të me ti mu me fol, ti je në kry komplet. Po është berber, këta keshin, ha, po është kamarier, këta keshin. A është ma mirë me qenë berber, ja kamarier ja lyps, sikur pikari lartë, që i kesh. Po qa thua vllai se puna nuk o tu. Ki qesh ata, faleminderit, ki qesh ata që i punojnë a vetë është lyps. Ka frikë kozako se do dhe ca ditë ti që të qetësohesh, brother. A do vi klevis çela ajo çuna? Kozaka ke punu një, Kozaka, du me të vetë diçka, për kokë djalës, pas, a ke punu një herë një tane, me rrogë? Po. Ku? Në Itali. Kozaku ka punue, por ka pas la tapete. Ah, faleminderit. Si që është, ngre kokën, ngre. Tu la tapeta qia. La tapeta Kozaku që janë. Funi fare, kjo është funi fare. Po pse është fundi fare? Atë më të pse është fundi fare? Nguet të mi. Me la tapeta, dhe gango dhe me la tapeta, s'shkon. A më pse, çka ka të punë të keqe? Po s'ka gjë më zemër vllajt, po s'jam tipi unë me la Pse me tapeta. pasi firmë tapeta është Kozak, jo lek që po, po ja shi motra. Me parë firmë po, mu, po me la tapeta është tjetër. Firmë pa me la tapeta. Dëgjon, po, faleminderit, po, dëgjon. E di qa duhet aty shok, duhet me pas makineri, Po. gjë. Ne po flasim për punëtorin, jo për pronarin. Po, kozak, pa u që, pa Po pa punëtori merr punëtor, lekë shef. veta shok. Ore, sa ngjon ti karin ç'a fol ajo? 7000 euro i pat marrë atëherë, po 7. Bej shime privati ku me gën brother. Ja pat marrë të gjitha kështu keshe, por asë i lloj kështu. Olc, A vllai? me rëp shtëpia anë do të po punëtor, po pa qenë punëtor s'u mbosh ti shef. Po çka kujton këta, kujtojnë se të gjithë shefat kanë lind shefa. Po ku ka bo shef, o vëlla? Po po s'punove vlla, po si grave, muhabeti është se ti duhet punosh edhe të nisësh Keni rre, bur. A tu çe gra. Rre, le keni rre. Që ka këtu shkërda dhe që i kera më gjumë. Rëp më kapi 2 sekondër. Kur fola për bythër, këtë i ka ra në 2 sekondë, ka ra në mendim, o, olc, ky, ah, deja vu, deja vu të bythës. Që e kozi që po kuj rëshket gjë kozi për shumë. Kozi një gjo dhe thëbje. Jo, sa e ngjova. Na e kani net brother, po të në kanë. Ja koz, edhe olc, të të tregu për historinë e fundit këtë. O kozo, qa biznesi do hapi më kozo? Makina me qira. Ta hapi Kush merr për ti makina, ka me qira, ka. Ty të vin ti fusin dy Ta hapi, shok. o kozo, ata hapim na i papë, kozo, ti shimra. A kozo? Ka di ikim për live-it, kjo është bëllë O kozak, Ore kurv, Në ma. S'di di e këtu, dil se ikëm, se s'do rrim këtu. Ja mos e u qova të një. Si u qove? Ja dhe 5 minuta sa ta trem pak. Ja, është mendimet Milanos ki kurv, ha djune. A rol të gjune a dikti. Ka za, amon men kur ma kësa edhe bythën, tha me tha, më mbulota se më duket, tha mi tha fryma mbyth. Apo po ja fut në një vizë, kozak. Ja më rëpshi. Po i ke fej gjumë, apo dhe. Hajde na çave të karën të qipsha dabën prim pillit, të i këta. Të që nga karë, oj. Ja ti. Jo, se u qova, budall. Guza, ka do hapi muzikë, guza. Në rob shpije, pra, Olsa. Gjemi toka ne afër me Gjemëroj. shumë periferi. Gjë ma që A të të fusin ndaj. këtë Mos- shpresa ka, thë, Hiq ajo. mos fot kon, o vlla. Okej, apeluar. Olc. Olc vlla. Të nga dhe, shumë shpejt. Vlla, shumë më vjen keq që më dhon, po me këto as në xhami, as në kish nuk shkoj. Se Kozaku për menaxher është i mirë. Pa qa di Kozaku s'di me firmos emrin e vetë, po ikër Olc për mos na ha barkun. Po pse? O Kozak, pse se që majti pa për Kozak? Po si se kisha majtë, po kujt i thu me eti të për. Ore Olc. Ore Olc, mos ma ha barkun, do të kishti me firmos emrin e vetë. Me eti të të marrim i këtu. Po se Olc, u bo by, bu, u bo bytha këti, imagjino lips kari, Ue me Ta Dina ditën Shari, dy. ai gjuj Luan më. Gjo, gjo. Me Dina Shari, o Kozak, Luan, Kozak, Luan. Zoki për Luan. U çu, u çu, Elme, U çu kari, këshyrë, këshyrë. sa i përmena Luan. Ka luan se për të ku vjen Ja, luan. jo, ja përmend dhe amin, Elmedin Jashari, për atë u çu. Ajo mapa e përmeni Elmedin Jasharin. A është djali mirë, ata kena shok. Edhe aqë du me thonë diçka. A di qa vje mu keq, këzak? Olc, Po pse e ke bllok? Olc, Ha, breza. a më jep një përgjigje. Po, Imagjino, je lyps TikToku dhe je lypsi ma i famshëm TikTokut. E myt here 200 here 300 e dorezën. I myt. Po. Edhe u bo lypsi me pas datën në shtëpi. Po, vllai, pa i datën e pagume me një orë TikTok. Po që thom lypsi me dado. Ajo në TikTok është e më, dado është një minutë. U e maju vlla. Dado është një minutë, po dhe shef. Që lara po që bo me dado. A se me i to Kozaku i dado. Po Kozak, se mos qosh në herë natën, i shkollë dadës ke dhoma. I ka ndodhë, më ka shuj dado për dje. Ha? Mm. Do bësh burg për Filipinezë. Qunin e tretë, Olc, po thaj. Dado më e famshëm në Shqipëri me. A këza ka bo, a u qova iku. Vetë gjumë. Po, E njerëz, a boni këtë follow ku jeni anë t'ja rrez 166.000. A boni Më këtë vërtet, follow. po një çik follow të gjithë që jeni të rreth e sha. Ma boni vetëm këtë ka një follow. Veç ma boni këtë ka një follow t'ja rrez. Ma boni këtë ka një, bravo. Bravo, ju zoti. Ja se i shoh kush më follow. Arial, Arlen, Kabeb, Hali. Unë du dhe 700 veta që t'i bëj 100, Mas ti t'ja rrez unë barikim të ti. 125. Bravo, bravo, bravo. Shurt, Bisha, Norris, Estin. E, bravo. Njerëz këtë bashkë. Ti arrisim 166.000. Këtë bashkë, ka një. Bledi. No, no, njerëz këtë jeni 700 veta më vëlla, këtë ka një follow. Edhe as nuk lypi lek. O, Olc, do i kish verën në Shqipëni? Dash zoti, po. Aty në Shpani e keni kohën, e keni të mirë, vëlla ju. Po, dhe mos ma luni Elmedini këtu.